Broma shikues nderuar, ky është edicioni i qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News, ku do të keni mundësi të jeni më gjerësisht me zhvillimet kryesore deri në këtë orë të ditës, fillimisht përmes TV-ve. Kryeministri Rama bën publik të dielën emrat e ministrave, bën buruit ftohtë ambasadorit, i quan të avasht, deregjin dhe parazit. Në mbikëqyrje në komisionerit Han, 6 krerët e Ballkanit Perëndimor do të mbledhen në Durrës, Rama ul në Tiranë kryeministrin e Serbisë, të Kosovës dhe të Maqedonisë. 114 shqiptarëve u shndaluar të udhëtojnë drejt BE-s nga aeroporti Rina, si grupi Ora News ndjek nga afër në aeroport gjithë procedurat. 14 persona konsiderojnë të zhdukur në Zvicër si pasojë rrëshqitjes së dheut, emergjencat civile nisin kontrollin e zonës në kërkim të turistëve dhe alpinistëve. Lidhet në Union të Zvicrës, short i grupeve të Champions League, Ronaldo shpallë sulmuesi dhe lojtari më i mirë i vitit, Messi shtrëngon duart, Buffon nuk lëshon portieri më të mirë. Shuplaka e radhës e kryeministrit Edi Rama ju drejtua trupës së shërbimit diplomatik të Shqipërisë. Duke shfaqur pak kënaqësi të thella për punën e tyre, kreu i qeverisë paralajmëroi shkurtimin dhe mbylljen e ambasadave nëse nuk justifikojnë ekzistencën e tyre. Nga e dela, kur kreu i qeverisë tha se do të shpallë qeverinë e re, ambasadorët do të takohen edhe me ministrin e ri të jashtëm për të draftuar, siç tha ai, objektiva të rinj të punës së tyre. Po ashtu, kreu i ekzekutivit kërkoi një punë më të mirë dhe në lidhje me diasporën, për të cilën zbuloi se në qeverinë e re do të krijojë një ministri të veçantë. Fuqia e 74 mandateve të kryeministrit Rama të fituara në 25 qershor, pas drejtorëve të hipotekave dhe drejtorëve të spitaleve, u ndje edhe mbi trupën e shërbimit diplomatik. Kreativitet dhe pragmatizëm i fjetur, të avasht, delengjin dhe parazit, ishin disa nga epitetet që kryeministri, larg nga gjuha diplomatike, u rezervoi ambasadorëve duke shfaqur pakënaqësi për shpalosjen e ideve apo paraqitjen e shqetësimeve dhe për punën e tyre që e krahasoi me një vrim në ujë. Na duhet kreativitet dhe pragmatizëm, cilësit cilat për 1001 arsye sot janë të fjetura ose mungojnë fare. Po ende kemi diplomat delengji dhe parazit. Dhe nuk dita ka përdit do të mungesën e ideve, propozimeve, apo thjesht shqetësimeve për e vetë jush, në adresën tonë. Po si ka mundësi që kemi qënë kaq të avashtë, ose për të thënë Shqip kaq të lesht, ku na njohin pak, s'na njohin fare, ose më keq akoma, na njohin keq. Unë nuk di ta justifikoj këtë boshllëk të trashëguar për kaq shumë vite, ku siç e thash edhe në 4 vitet që sapo mbyllim, ne kemi bërë një vrim në ujë. Ambasadorët do të duhet të ndërrojnë metodën e punës, duke filluar nga e diela, prej së cilës kryeministri zbuloi se do të shpallet qeveria e re. Ministri jashtëm i kabinetit të ri qeveritar do t'i duhet të zhvilloj një takim treditor me trupën diplomatike për të draftuar objektivat e rinj që do të përqendrohen kryesisht në funksion të ekonomisë. Më njëherë pas shpalljes qeverisë së re ditën e diel, unë do t'i kërkoj ministrit mandatit të ri që të organizojë një takim treditor me të gjithë ju diku këtu në Shqipëri për të nisur një diskutim të brendshëm, të hapur, të gjerë dhe të thellë, në funksion të rolit që duhet ndërmarrë me njëherë shërbimi jashtëm në ekonominë e vendit. Unë dua që gjithçka që lidhet dhe identifikohet me ta shoqëruarit në diplomaci ekonomike të jetë shtylla qendrore e aktivitetit tuaj të përditshëm. Kryeministri ishi pak kënaqur edhe me punën e bërë me diasporën, duke zbuluar dhe një dikaster të ri të qeverisë së re, Ministria e Shtetit për Shqiptarët jashtë Atdeut. Po ka që rëndësishme, sa kjo temë, është edhe bashkëpunimi me diasporën. Që lëj jashtë zakonisht shumë për dëshiruar. Dhe vendosja e figurës që ndrohet i ministri shteti pranë kryeministrit, ndimon, besoj shumë, por nuk mjafton fare. Vlerësimi, promovimi apo shkarkimi nga detyra e ambasadorëve do të matet me bilancin e tyre çdo 3 muaj, ndërsa fati i ministrit të ri të jashtëm do të bëhet nga bilanci një vjeçar i kësaj pune. Më shumë punë me më pak resurse ishte paralajmërimi i kryeministrit se nëse ambasadorët nuk justifikojnë ekzistencën, vitin tjetër në një mbledhje të tillë do të jenë vetëm gjysma e tyre. Do të kërkoj dhe do pres çdo 3 muaj një pasqyrë të detajuar, të personalizuar për secilën përfaqësi, përpjekjeve që janë bërë, aktivitetet që janë organizuar, që mbi bazën e pasqyrave tremujore do të vendoset qoftë vlerësimi dhe promovimi,
qoftë largimi nga detyra e ambasadorëve. Ashtu si kundër bilanci vjetor i kësaj pune, do të përcaktoj mbështetjen e mëtejshme politike për ministrin tuaj, apo largimin e ministrin nga detyra. Do jetë gjysma e sallës vitin e ardhshëm, nëse ambasadat tona nuk do justifikojnë arsyen e ekzistencës tyre. Në fund, Rama mori duar tërkitjen e trupës diplomatike të pranishëm në sallë, a thua në shenjë miratimit të gjendjes skandaloze të shërbimit të diplomacisë shqiptare, që përshkroi në fjalimin e tij 45 minutësh. Në mbikëqyrjen e komisionerit për zgjerim në Bashkimin Evropian Johannes Hahn, 6 krerët e Ballkanit Perëndimor do të mblidhen në qytetin bregdetar të Durrësit, ku Rama ul kështu në tryez kryeministren e Serbisë, atë të Kosovës dhe të Maqedonisë. Konfirmon ndërkohë pjesëmarrjen kryeministri Bosnjës dhe i Malit të Zi. Në 26 gusht, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama do të presë në Durrës në një takim jo formal kryeministrat e Ballkanit Perëndimor. Temë diskutimit do të jetë integrimi rajonal me fokus në ekonomi dhe tregti. Kryeministri i Serbisë Ana Brnabić, i Kosovës Isa Mustafa, kryetari i Këshillit të Ministrave të Bosnjës dhe Hercegovinës Denis Vizdić, kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev, ai i Malit të Zi Duško Marković kanë konfirmuar pjesëmarrjen. Në takim do të jetë edhe komisioneri Johannes Hahn si dhe Cyril Müller, zëdhënës si presidentit të Bankës Botërore për Evropën dhe Azinë Qendrore. Pjesëmarrësit do të diskutojnë tema mbi tregtin, shërbimet, investimet dhe ekonominë digjitale. Pjesë rëndësishme e diskutimit do të jetë edhe projekti për angazhim në nivel të lartë për zbatimin e planit shumëvjeçar të veprimit në zonën ekonomike rajonale, e cila u ra dakord në samitin e Triestes. Në një deklaratë për mediat, zyra e kryeministrisë shqiptare nënvizon se pritet që rezultatet e deri tanishme të procesit të Berlinit dhe perspektiva e ardhshme e bashkëpunimit rajonal të Ballkanit Perëndimor të jenë një nga temat e diskutimit. Që prej datës 1 gusht janë ndaluar të udhëtojnë drejt Bashkimit Evropian 114 shtetas shqiptar. Shkak është bërë mungesa në dokumentacion ku kriter për çdo qytetar është adresa e saktë akomodimit, ftesa e pritësit, bileta rezervimit për kthim në adhesi dhe garancia financiare. E për të parandaluar rritjen e numrit të azilkërkuesve në të gjitha pikat kufitare të vendit, policia kufitare ka shtuar masat ndërsa qytetarët i nështrohën një kontrolli të detajuar. Ndërkohë grupi Ora News ka ndjekur nga afër këtë proces në aeroportin e Rinasit. Rritja e numrit të azilkërkuesve mund të synojë lëvizjen e lirë të qytetarëve shqiptar në zonën Schengen. Në këto kushte, autoritetet shqiptare kanë përforcuar masat për parandalimin e këtij fenomeni. Në aeroportin e Rinasit, qytetarët që do të udhëtojnë në vendet e Bashkimit Evropian i nënshtrohen një kontrolli të shtuar nga punonjësit e policisë kufitare. Përpos mjetit të identifikimit, çdo shtetas shqiptar duhet të jetë i pajisur edhe me një sër dokumentash, si adresa e saktë e akomodimit, ftesa e pritësit, bileta e rezervimit për kthim në atë dhe, si dhe garancia financiare. Zotria, për ku ushtoni? Arsyeja që po ushtoni? Ku në Gjermani? Nuk asilë të shumë ndoj garanci, ndoj ftesë. Bilet këthimi keni marrë? Rrëm pashë. Sa date keni këthimin? Rrëm të marrë, një shëndet një të minat. Emri djalit të lutëm? Eko, në droni? Dera monetare, presi që keni? 1500 euro. Për sa ti do që ndronë një atje? Një jatë. Shumë një. Deklaratë e ndotë, në të jale nga bashkërët i juaj, keni. Këtë e jërë, një në barë. Burime pranë policisë kufitare bëjnë me dje për Ora News se vetëm për gjatë muaj të gusht në Rinas nuk janë lejuar të udhëtojnë 114 persona për shkak të mungesës në dokumentacion. Kontrollë më i rrept ushtrohet për shtetasit të cilët dyshohet se më parë u është refuzuar kërkesa për azil apo janë deportuar nga vendet e Bashkimit Evropian. Në bazë të rregullave të lëvizjes së lirë, kjo kategori nuk ka të drejtë të udhëtojë në shtetet e Unionit për 3 deri në 5 vite. Për të përballuar fluksin e lartë të shtetasve që lënë Shqipërinë, policia kufitare në Rinas po punon me 18 sportele në hyrje dhe në dalje. Trajnimet dhe lejet janë pezulluar deri në përfundimin e sezonit veror, ndërsa stafi po punon me orar të zgjatur. Masat në pikat kufitare janë shtuar që prej fillimit të muajit gusht me urdhër të drejtorit të përgjithshëm të policisë Haki Çako. Autoritetet e pikës kufitare Rinas nënvizojnë se në sezonin e verës ka një rritje të shtetasve shqiptar që tentojnë emigrim të paligjshëm, por masat e marra tashmë kanë shënuar rezultatet e para, duke ulur numrin e kërkesave për azil. Sulmet terroriste në disa qytete kryesore të Evropës dhe kërcënimet për sulmet të tjera nga ashtu quajturi shteti islamik kanë bërë që policia e shtetit shqiptar të marrë masa shtesë në fushën e sigurisë publike, krimit organizuar, krimet rënda dhe kufirit.
Sulme terroriste të ndodhura një javë më parë në disa qytete të Europës, por dhe kërcënimet e reja nga ISIS kanë alarmuar policinë e shtetit. Ajo ka njoftuar rritjen e masave të sigurisë në të gjithë territorin e vendit, sipas një plani të përcaktuar nga Drejtoria e Antiterrorit. Rëndësi është kushtuar rritjes së sigurisë publike dhe forcimit të kontrollit në pikat kufitare. Për këtë ka një bashkëpunim dhe me shërbimet informative. Por krahas pikave kufitare, masa të shtuara dhe agjent në terren do të ketë dhe gjatë aktiviteteve masive kulturore dhe sportive, e po ashtu dhe në përqendra tregtare objekte me rëndësi strategjike. Policia e shtetit thekson se rëndësi është kushtuar dhe rujtjes së ambasadave të huaja në Tiranë, si dhe trupit diplomatik. Gjithashtu strukturat e antiterrorit po punojnë në terren për mbajtjen nën kontroll të personave problematik me prirje radikale, si dhe lidhjet e tyre. Pjesë e planit është dhe bashkëpunimi me institucionet e tjera si Prokuroria e Shish dhe agjencitë e vendeve partnere për shkëmbim dhe ndjekje të çdo informacioni. Policia u kërkon qytetarëve të bashkëpunojnë dhe në rast se konstatojnë ndonjë gjë të dyshim të kësaj natyre, të njoftojnë në numrat 112 dhe 129. Zjarret kanë shkrumbuar një hotel 4-katësh në lagje numër 9 të qytetit Korçës në pronësi të shtetasit me inicialet MN. Me njërë në vendin e ngjarjes shkuan zjarr fiksja si dhe shërbimet e emergjencave civile, ku fatmirësisht nga flakët nuk pati të dëmtuar. Po ashtu, teksa një tjetër godinë rrezikoi pasi ndodhet ngjitur me ndërtesën e mosipërme, fatmirësisht shpëtoi pa dëme, ndërsa shkak paraprak i zjarrit dyshohet të ketë qenë një shkëndijë elektrike. Grupi hetimor në vendin e ngjarjes po punon për përcaktimin e shkakut të zjarrit dhe zbardhjen e plotë të rrethanave të kësaj ngjarje. E sa kaq helikopterët e kompanisë Viva kanë arritur që të kryejnë një tjetër mision të suksesshëm dhe të vështirë në vaun e Dejës, ku riaktivizua një vatër e fshehur zjarri në pyllin e mbrojtur të fshatit Karm. Zjarri në fshatin Karm të vaut të Dejës, që u arrit të shohë një ditë më parë, është riaktivizuar në një terren mjaft të vështirë, duke e bërë të pamundur ndërhyrjen e shërbimit zjarfikës. Në veprim janë thirrur helikopterët Viva, ku një prej tyre ka mundur të lokalizoj flakët që rrezikonin banesat, stane baktisht dhe sipërfaqe me pemë frutore. Emergjenca civile thanë se në qarkun e Shkodrës ishte riaktivizuar një vatër zjarri në pyllin e mbrojtur të fshatit Karm të vaut të Dejës. Forcat zjarfikse nuk kanë mundur të vendosin në kontroll zjarrin për shkak të terrenit të thyrë malor dhe erës së fortë. Për shuarjen e flakëve është angazhuar helikopteri Viva, që ka arritur të vendosë në kontroll flakët. Dy vatra mbeten ende aktive, por po mbahen në monitorim të vazhdueshëm nga forcat pyjore. Situata e vështirë kësaj vere me zjarret, që veç zjarrvënies së qëllimshme për hapjen e kullotave të reja, janë favorizuar nga temperaturat e larta dhe thatësira, ka vendosur në provë shërbimi zjarfikës dhe atë të pyjores. Në mjaft raste është dashur ndërhyrja nga ajri, ku janë thirrur në ndihmë helikopterët Viva, që me kapacitetet e tyre teknologjike dhe personelin gjerman të trajnuar kanë arritur të jenë vendimtar në shuarjen e flakëve në terrene të vështira, si në rastin e zjarrit në Karm, ku shërbimi zjarfikës nuk ka mundur të ndërhyjë. Ndalimin shohim situatën politike në Kosovë, atje ku në fakt ka degraduar në replikat ashpra mes Albin Kurtit dhe Kadri Veselit, seanca e 6 konstituive për zgjedhjen e kryetarit kuvendit në Kosovë. Koalicioni fitues i zgjedhjeve PAN ka kërkuar më shumë kohë në caktimin e kandidatit për kryetar, ndërkohë është akuzuar se kështu po bllokon procesin e formimit qeverisë. Ka dështuar seanca e 6 e konstituimit të kuvendit të Kosovës, edhe pse të pranishëm kanë qenë të 94 deputetët e ka patur kuorum për të vijuar punimet e rregullta. Pas një minute heshtje në nderim të ish kryeministrit të ndjerë të Kosovës, Bajram Recepi. I pari e ka marrë fjalën zëvendës kryetari i PDK-s e përfaqësuesi i koalicionit PAN Enver Hoxhaj, i cili ka kërkuar më shumë kohë për të caktuar kandidatin për kryetar të kuvendit. Dua të jemi sinqert me qytetarët e Kosovës, po me ju, që neve na vyen kohë, na vyen edhe matutje koordinim, por jem shumë të vendosëm që kuvendit të konstituohet. Për më shumë konstituimi i kuvendit në asnjë demokraci parlamentare nuk është vetëm përgjegjësi e një shumicës. Është përgjegjësi e gjithë deputetëve. Seanca ka vijuar më tej e tensionuar, teksa PAN-i është akuzuar për bllokim të krijimit të qeverisë së re. Ish kryetari i vetëvendosjes Albin Kurti dhe kryetari i PDK-s Kadri Veseli shkumbyen replika të ashpra mes tyre. Ne kemi dëgjuar se zotri Veseli është kandidati i PAN-it për kryetar të kuvendit. Kuvendi duhet të konstituohet. Salla është plot, matuni. Koncept fushatës elektora, asë nuk i intereson që ka ndodhë këtë kuvend, aktualisht. Pushtetin merë Albin, bëjë 6-1, publikisht.
Kurti bën Albi Kurti 61 vota në këtë kuvend. Unë jam kryetari i Ponit. Këmë janë në shkru, më bë kryetar kuvendi. Ka deputet në mesin e Ponit që unë i votoj për kryetar të kuvend. Mos shmendemi për karrika, bën e 61 Albin, kime qenë kryetar edhe kravata këmë të nejtë ma mirë. Si kryeministër, shirën këmë të apo Kosova, kimi këtu i Serbinë Kosovë. Nisur nga kjo situatë, kryesuesi Adem Mikulovci ka deklaruar përfundimin e seancës konstituive, ndërkohë që ende nuk dihet se kur do të zhvillohet seanca e ardhshme.